Nuk mund ta lëm në vullnetin e gjithë secilit ose dikujt atje që është një numër i vogël të vendos për fatin se në cilën gjuhë duhet të mësoj nxënësit. Kështu e komentoi ministri i Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri, protestën e disa prindërve në Çashk të Velesit, që kundërshtojnë hapjen e paraleles në gjuhën shqipe në shkollën fillore Todor Janev. Shaqiri tha se i ka ftuar këshillin e prindërve të kësaj shkolle për takim që të diskutojnë për një zgjidhje konkrete, por duke mos e diskutuar paralele në gjuhën shqipe. Sot kam bisedu me drejtorishën e shkollës, i kam thënë që të respektoj të gjithë masat juridike, bëj paralajmërimet deri tek institucionet përkatëse, duke filluar nga prokuroria dhe nga policia, për të gjithë ato të cilët ndalojnë ato fëmijë ose i nuk mundsojnë që të futen në proces edukativo mësimor. Mësimi në gjuhën shqipe është kthyer në motiv protestash për banorët e komunës së Çashk, të cilët edhe gjatë ditës së sotme nuk ka lejuar këtë të hënë të zhvillohet normal mësimi në shkollën fillore Todor Janev. Ata kërkojnë shfuqizimin e paraleles shqipe, rikthimin e kompetencave të arsimit komunës së Çashkës, si dhe shqyrtimin e punës së drejtoreshës dhe këshillit të prindërve. Gjatë ditës së sotme, një grup prej disa prindër kanë bllokuar drejtoreshën dhe mësues të shkollës, duke mos i lejuar të futen në shkollë, të cilët brohërisnin ndaloni klasat në gjuhën shqipe. Kjo nuk është dita e vetme që prindërit e kësaj komune protestojnë kundër paraleles në gjuhën shqipe, pasi ka disa ditë që po protestohet për gjuhën shqipe.